Ministri i Brendshëm Sajmir Dahiri deklaron se ndaj ish-sekretarit përgjithshëm të kësaj ministrie Isuf Celaj po përgatiten materialet referuese për në prokurori me të gjitha shkeljet dhe dëmin financiar të shkaktuar ndaj buxhetit të shtetit. Shkak për këtë vendim është bërë publikimi 2 ditë më parë në Gazetën Shqiptare një tenderi të zhvilluar nga Ministria e Brendshme me datën 19 shtator për blerjen e dy karrigeve në këtë ministri me vlerën e 1400 dollarëve. Dahiri deklaron se nuk ka patur asnjë informacion rreth tenderit të zhvilluar me datën 19/9/2013 për blerjen dy karrikeve. Pasi, blerja është bërë me urdhrin numër 6050 fraksion 1 për blerjet me vlera të vogla nënshkruar prej ish-sekretarit përgjithshëm të Ministrisë së Punëve të Brendshme Isuf Celaj pa asnjë dienjë prej ministrit. Tahiri deklaron më tej se për këto shpenzime nuk janë vënë në dienjë sepse as ligji nuk parashikon detyrimin e sekretarit të përgjithshëm për të vënë domosdoshmërisht në dienjë ministrin për prokurimet e vlerave të vogla, ashtu si kundër nuk jam as përfitues. Në zyren e ministrit të brendshëm nuk ka asnjë investim të çfarë do lloj natyre, kësaj as karrige të re për titullarin. Ministri Tahiri shton se pas publikimit të lajmit është interesuar dhe ka mësuar se të dy karriget janë njëra në zyrën e ish-sekretarit përgjithshëm Isuf Celaj, ndërsa tjetra në ruajtje e papërdorur në magazinën e Ministrisë së Punëve të Brendshme. Për shkelje të kësaj natyre si dhe për të tjera, ish-sekretarit përgjithshëm Isuf Celaj i kam kërkuar të largohet nga shërbimi civil pranë Ministrisë së Brendshme, gjë që e përmbushi me dorëheqjen e paraqitur me datë 11/10/2013. Për zotin Celaj po përgatitet dhe materiali referues në prokurori me të gjitha shkeljet financiare dhe dëmin ndaj buxhetit të shtetit të evidentuar gjatë ushtrimit të detyrës prej tij. Mbyll reagimin ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri. Pas kësaj deklarate ka reaguar dhe ish-sekretari përgjithshëm i ministrisë Isuf Celaj, i cili deklaron se është gati të përballet me çdo për akuzat e ngritura dhe është në dispozicion të drejtësisë për çdo akuzë të ngritur ndaj tij. Celaj shton se ka dhënë dorëheqjen disa kohë më parë nga Ministria e Brendshme dhe se nuk ka marrë asnjë komunikim zyrtar për akuzat e ngritura.